Kanali RTV financohet privatisht, makina e ti GMC financohet privatisht, nuk po dim nëse kemi një shtet publik, një shtet privat, një shtet paralel, por mbi gjitha kemi vetëm një pushtet dhe një njeri me të gjithë pushtetin. E ndërkohë, në lidhje me pikrisht institucionin e ri, të sapo krijuar nga ana e qeverisë së re, gjithashtu shqiptare, cilën në fakt ka 1001 probleme për të adresuar, por në ditët e para të saj, ajo ka vendosur që pikrisht të jetësoj këtë institucion të ri, që për hir të së vërtetës, ekzistenca e tij ka shumë dhe misioni i tij ka shumë pikë pyetje, mbi të gjitha për shkak se paguhet nga taksat tona dhe ne sigurisht kemi të drejtën të dim se në këtë rast si do të përdoren parat tona. Le të shpresojmë mos gjeni financues privat kryeministri edhe për Mian, por le të lidhemi me pedagogun në shkencës së komunikimit zotin Ervin Goci. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Ervin, mirë se erdhe. Përshëndetje Ervin. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, faleminderit shumë për këtë. Të kemi. Ta fillojmë një pyetje në fakt që lidhet më tepër me historinë e medias sesa me aktualitetin e medias. Kam përshtypjen se është një rast fatkeqësisht jo sui generis, nuk është hera parë që një titullar, një udhëheqës, një lider, një quani si doni, bën një manovër të tillë për të kontrolluar me një burim të vetëm të gjithë prurjen e lumit të informacionit. Në fakt kur e pash këtë, do të thënë iniciativën, që është iniciativë në fakt komplet burokratike, se nuk është se ka iniciativë sensibilizimi apo në rregullimi të jetës shqiptarëve. Ajo që merr direkt mendje është që këtë histori e kanë filluar që në 2013-ën. Unë e di me siguri që qeveria ka mbledhjet javore, ku mblidhen njerëzit të cilët janë njerëz që janë posaçërisht me pozicione të paracaktuara për të përhap propagandën e qeverisë dhe për të kontrolluar gjithçka, mos shpëtojmë miza. Dhe kjo ka qenë 2013-ën dhe është organizuar në mbledhje javore ku bëhen disa raportime në Excel. Dhe këtë unë e di të sigurt. Pra nuk është se ka ndonjë gjë të re në frym, në koncept, se ne kshu jemi qeverisur dhe besoj se ju e keni parë se mos janë vetëm se mos kemi vetëm këto, domethënë individet apo koordinatorët e komunikimit e tjera e tjera. Ne kemi analistë të tërë në për studio që janë të paguar, që janë të porositur, dhe që janë njërës të ftohtë komplet, janë totalisht njërës që nuk kanë asnjë ndjenjë e sa që thonë, thjesht qojnë porosit e shefave në studio televizive, si për të kryu një loj konfuzioni, për të kryu një loj emocionaliteti, sa për të relativizuar pak gjonë, dhe për shembull këta janë nga njerëzit që përpiqen ta acarojnë bashkëbisedusin, që bashkëbisedusit humbin kontrollin e kudadiun. Është një skem e jashtëzakonisht unë nuk do thoja e sofistikuar, por shumë e mirë paguar, shumë e mirë financuar. Edhe mirë sofistikuar e kudadiun. Po, patjetër, pa diskutim. Ndërkohë që për mendimin tim është totalisht antikushtetuese, sepse cënon drejtën e informimit dhe si garantohet drejta e informimit. Kur institucioni nuk është ai që e prodhon informimin, institucioni bën punë të shtetit. Informimi është, domethënë, nga njëra anë është i hapur dhe i detyrueshëm për çdo aktiviteti që ka institucioni, përveç atyre që janë sekrete të shtetit. Dhe t'i japim mundësi individit që në çdo moment, çdo individ i kësaj republike të kërkojë informacion, jo vetëm gazetarët, po edhe individet e lirë të kërkojnë informacion për çfarë duan ata. Pra e kërkoj unë informacion, nuk mund të më instruktosh ti se si të qarkullon informacioni, me çfarë lloj formati, se ku duhet ta çoj unë, ku ta di. Unë e kam tek ministria filan për shembull. Unë duhet të shkoj tek zyra, tek njësia, kush e ka për kompetencë. Tani, marja informacionit nuk është thjesht marja informacionit. Marja informacionit në fakt është marja kompetencave. Kjo duhet kuptuar. Ne kuptoj. Shiko, me këtë merren kompetencat, sepse ato vendimet burokratike nuk janë thjesht copa letrash që vijnë firma dhe vula. Ato janë dhe informim për publikun. Është një ngjarje publike ajo, është një ngjarje komunikative.
Dalim pak tu tek publiku. Në fakt, komentet e kolegve tan në rjetet sociale, të analizve, ato personave që kanë të bëjnë me median, kanë shkuar deri aty në disa raste, sa ta cilësojnë orwelliane, apo gebelsiane, këtë iniciativë të re të kryeministrit. Nuk e dim sa e vërtet është, po dim që edhe kjo institucion financohet sigurisht me paret e publikut, kështë që ne natyrshëm duhet të dim se për kush interesi ynë, pra interesi publik në këtë iniciative para dhe dyta, si mendoni se do të ndryshoj kjo institucion i ri rolin e gazetarve apo transparencën që institucionet duhet kenë ndaj gazetarve, po edhe ndaj publiku, si që ta thju? Unë me thëmë drejtën, nuk jam shumë i prirur ta fokusu dhe ta kategorizoj si Aureliane, sepse unë mendoj që problemi më i madh që ka Shqipëria është problemi i përqendrimit, i kapjes së çdo lloj pushteti, se të gjitha këto që ne po denoncojmë janë antikushtetuese, dhe për mendimin tim, gjithë mënyra si funksionon shteti shqiptar nuk ka asnjë lidhje me kushtetuesin shqiptare. Unë nuk do merresha shumë thjesht me këtë pjesën e propagandës të qendrëzuar që kontrollon gjithçka dhe që përpiqet mos shpëtojë asgjë. Unë nuk e kam problemin te kjo. Problemi im i madh është kapja kompetencave. Dhe kemi parasysh, ne kemi ministra, na? Kemi drejtues agjencisht pavarura. Dhe me këtë lloj iniciative thjesht ligjërohet fakti që çdo lloj informacioni që lëviz nga zyrat e shtetit duhet kaloj nga maja. Ky është thelbi i gjës. Ku na çon kjo? Për një publik që nuk e merr seriozisht këtë si shqetësim, le të themi, ose e ignoron ekzistencën e një problematike të tillë. Ky centralizim. Edhe pse shqiptarët do ta dinin se ç'i është sjell centralizimi. Unë mendoj se ka shumë të këqija, ka pafund të këqija, po e keqja kryesore është që ne nuk kemi kujt i kërkojmë llogari. Ne të gjithë funksionarët e shtetit janë kot, totalisht kot, është vetëm një individ që kontrollon gjithçka. Dhe mesazhi është ky. Dhe problemi është se ku do ta kërkosh ti drejtën, kur çdo individ do të çojë atje. Imagjinoni çfarë lloj mekanizmi është ku spostohet çdo kompetencë, çdo detyrë që ka, çdo drejt shkon tek maja, tek zyra e kryeministrit dhe atje përpunohet nga një aparat i mirëfillt çdo informacioni që duhet dali. Dhe për mua nëse do kishte një minimum ndërgjegjeje, një minimum digniteti një nga ato ministra që ka zgjedhur, se me që i kishim edhe gra dhe thamë që tani që i kemi gra do të shpëtojmë. Në gjithë se do kishe një nga ta dignitet ndjes, nuk po sërmoj faktin që të kemi gra ministre. Sikur. Po letë marrin kopë, që të bëjmë. Ideja është që sikur një nga këta të ngrejë zdojnë dhe thotë, ore, që pëmbonë, a kupton? Që pëmbonë se unë jam që një lirë, a kupton, kam i dëtyrë publike, e ka marrë me dëshirë dhe më regulot brënda disa ligje dhe brënda kushtetuesit Shqipëris. Si më mërë ti mua, po më more mua zërin ti, po më more informacioni. Ata janë totalisht dërdolecin, kukullat, të skanaz. Kjo është gjithë thelbi i gjës, është ajo që prodhon institucioni ku unë punoj. Dhe ajo të regon dhe vullnetin politik të ati individi dhe të gjithë administratës hierarkisë të një institucioni. Qoftë ministri, qoftë një drejtori rëndësishme, apo qoftë një agjenci e pavarur, që me qëra fjallë agjencit e pavarur janë të kryuar të tila për të ikur administratë qëndrore. Dhe nuk është e vetmja kjo, Ervin, kam përshtypjen. Një përpjekje monumentale, serioze për të blokuar çdo biruc të vogël, çdo deriç të vogël informacioni. Pyetja është, Ervin, si profesor gazetarie tani. Jo, e di, aty do vija tek pjesa pjesa e gazetarëve. Domethënë pjesa e gazetarëve është e tillë. Po ti shohësh gazetar që një përleshje titanike tërkohen me kryeministrin i cili thotë që ju gjithë muslimoni mua, mezi mbajuni shkreti mbi shpatulla, sa viktimë jam unë, thotë ai, edhe sa njëri i përhuajtur jam unë që mbaj gjithë të sulme mbi shpatulla, në fakt është e gjitha një devijim i madh, sepse ti nuk mund shkosh të kërkosh te kryeministi informacion që kryeministi as e ka, as duhet ta ketë, as e ka detyrë ta ketë, s'ka asit drejt që ta marri dhe thot që e ka mund. Kjo është ta marrë shpeng shtetit. E disponoj unë ekskluzivisht është qështet. Tani vim të kështet e gazetaris. Dhe kjo kryon devijim të rëndë, po të gazetarie pra jam. Jo, e kam një aspekt tjetë të lutëm nësë më lejonë.
Okay. Prandaj e kam pikrisht si profesor. Çështja është, edhe ata që e kanë mbaruar pak më herët shkollën ose janë në karrierë sipër, edhe ata që aktualisht janë në fakultet, po gjenden para një terreni dhe një situate krejt të re, duket sikur ka ndryshuar edhe situata klimaterike. Çfarë i mësojmë këtyre gazetarëve të rinj, si ta shmangim, si të përballen me këtë situatë dhe mbi të gjitha si të bëjnë detyrën e tyre të informimit publikut në kushtet e Ministrisë së Re të Propagandës Goebbelsiane, Orwelliane ose italianët thonin dona fugata, me që kemi dhe fugën aty. Eksakt, ajo që unë për edhe në time, dhe më thonë, nuk e sugjeroj, po e shof detyrueshme, është që të gjithë njerëzit, organizata, gazetarë sigurisht ka i status ekskluziv, dhe më thonë, ka për mu status si shumë të privilegjuar edhe nga mbështetja publikut për detyren, jashtë zakonisht të nësishme që kryen, mendoj se të gjithë bashkë organizata duhet të organizohen dhe të hapi një çështje për këtë gjën, sepse këtu është shumë kollaj e provushme në gjykatë kushtetuse, se si e cënon kjo lirin e informimit, drejt e informimit dhe edhe cilësin e informimit. Sepse unë si gazetar, e para punë nuk kam se të kem 10 halka, e dyta punës nuk kam se të më dali dikush që se ka kompetencë dhe të më flasi, të më japë informacionin, të më kontrolloj informacionin. Unë nuk e dua informacionin të formatuar si që duan ata. Unë dua atë informacion që kërkoj unë në bas të kësaj. Madje institucioni ka detyrë që gazetari, për shembull, nëse bën një kërkesë për informacion dhe nuk e ka të sakt, atëherë duhet që institucioni vetë ta orientoj dhe të ketë një vullnet të mirë ta orientoj që të shkojnë atë informacion i cili kërkon. Jo institucioni gjeshimin atje edhe thotë që op e ke formuluar pa kërkesën gabim edhe të flakë andej. Këtu ka bërë një përpjekje shumë të mirë që nda Respublika, besoj se ju e dini, me të paktën me dy nga aktivistët që e kanë ndjekur këtë çështje, flasë për zonjën Doria Matlia edhe zonjën Irena Dule, edhe të tjera, tjera është një ekip, që që kanë bërë ata? Ata thonë për shumë që kërkesat për informacion, me qënë se ne i kemi formalizuar, kanë bërë një portal dhe thotë kalojni nga këtu, dhe ata kanë mundësi të ndjekin. Dhe kjo është shumë me vlerë si pas meje, sepse edhe gazetarët duhet të organizohen në mënyrë të tillë që të shmangin të gjithë hilerave që vinë nga qeveria, që për shembull të jep një informacion që s'është ai që kërkon, ta jep një mënyrë që ta jep shumë vonë, i turbulluar, ta jep shumë vonë, e ku ta dil, aq është ajo sa të ftohet, sa të iki dëshira ty, sa të normalisht ky është. Dhe më qenë kohësh me një lajm tjetër të fundit. Çka? Sa të ngarkosh me një lajm tjetër të fundit, thëm. Eksakt, është zhvendosja e agendës. Dhe me qëra fjale, unë përfitoj nga kjo apësirë për denoncuar të pak nga eksperienca ime me Teatrin Kombëtar, atë komisionerin për mbrojtjen e drejtësisë informimit, që s'ka qenë absolutisht as pak bashkëpunues, e denoncoj këtu publikisht, që i kanë kërkuar dhe takim dhe email, i kanë dërguar dhe email për çështën e Teatrit Kombëtar, dhe më ka dhënë një përgjigje, domethënë nga ato që t'jep kjo agjencia që po krijohet tani, domethënë. Nga ato përgjigje që duhet kërkosh takim, të hysh kësaj, të hysh asaj, ku do të diu, komisioneri për drejtësinë e informimit, që është atje për të bërë drejtësinë e informimit. Po unë për veten time kam një eksperiencë realisht shumë zhgënjyse dhe do e quaja totalisht pamerituar dhe e mendoj që eksperienca ime edhe kam dëgjuar të mersi shumë njerëz tjerë që ankohen, mendoj që puna e atij komisioni duhet të monitoruar dhe duhet parë sepse nuk e kryen atë detyrë për cilën është caktuar. Unë flas nga eksperienca ime ku për Teatrin Kombëtar nuk është bërë asgjë, ndërkohë që është ndejt 5 muaj pas një informacion dhe ku u mor vesh që do thonë, ligji special fusha, nuk do njej më dhe do filloj një procedurë e re. Do thonë, ne në 5 muaj s'kemi marrë asnjë informacion, me gjithë se gazetarë kanë dërguar 4 kërkesa për informacion, kemi dërguar ne si shëqëri civile, tjere, tjere. Ja, këto janë, se duhet me folë me shumë, bëjë se duket së përflasin për gjëra që janë të qelit, po këto janë. Në fakt, Ervin, në dijenin tënde, një institucion i tillë ekziston edhe diku gjek në rajon, Europa, po në një vënd tjetër, apo është një invencion hibrid, letemi, i qeverisë Rama 3? Ka në një të njashëm?
Aktualisht është pluroz, përveç shplurozës historike. Është marrë ndonjë model i ngjashëm apo është thjesht një apo ka dhe një deklaratë zyrtare që është një iniciativë e marrë nën shembujt më të mirë të Gjermanisë dhe Italisë sipas deklaratës. Diçka të tillë dëgjuan, po nuk ka një informacion më të saktë, po ndjenin tënde. Nuk besoj se ekziston një shembull i tillë, se po të ekzistonte merr të flak gjysmë e Europës, qoftë do ekzistonte një shembull i tillë. Do të them, duket kështu si një gjë e fortë, mos thua, ama mos e shoh apo një gjë. Vetëm fakti që ka qenë institucioni i parë ose të paktën ndër institucionet e para të propozuara ose të vendosur nga kryeministri më njëherë pas pas ardhjes, domethënë pas miratimit nga parlamenti të qeverisë Rama 3. Pra është gjëja e parë që ai po e bën. Gjë që më merron mua nuk është as korrupsioni, as mohimi i drejtësisë informimit, as kuda dio. Gjë që më merron mua, ligjërimi këtyre. Ajo është më të mëshme. Ti ligjërosh. Dhe këtu po kemi ka ardhur faza e ligjërimit dhe domethënë problemi madh është nëse ligjërohet dhe nesër shkon gjykata, ai thotë ne kam ligj, më vjen shumë keq, domethënë kam marrë një VKM, ku ta diun, e kam normatizuar etj, çem kërkon, a kupton? Dhe mendoj që ne duhet shkojmë ta çojmë gjykatë kushtetuese këtë VKM, e cila ka impact jashtëzakonisht të madh tek informimi dhe qeveria duhet sulmuar me topa kur vjen puna tek demokracia, tek transparenca, tek kjo. Nuk duhet kushtyr fare të gjithë pa përjashtim, ndoshta edhe një aspekt tjetër agresiv dhe brutal. Ti marrim gjitha aspektet me radhë, për shembull sa i takon kësaj agjencisë së re për mediat dhe informim, një nga ato thoshte që do të mbikëqyr veprimtarinë e mediave. Monitoroj. Do ta monitoroj atë, që është një folje shumë bazive, mund të jetë thjesht disa vuajerist aty që kanë qenë të shohin televizor, mund të jetë edhe një kontroll i rrept të mbikëqyrësi për të matur perceptimin, efektivitetin e punës së qeverisë etj. Tani në aspektin e mirë, nëse e marrim, kjo është një gjë prej partie politike që bëhet në fushatë elektorale dhe duhet të jetë me pagesë private, jo nga ne, jo nga taksat tona. Janë para tona. Ndërkohë tani nuk e kemi të qartë, nuk e di se e kemi Ervinin që ta vazhdojmë këtë bisedë edhe pak çaste. Qartë, do të kemi një nga të vështirësitë teknike të famshme, fatmirësisht jetojmë në kohën e internetit, por që tek ne është pak mesjetar ky interneti na vonë për ditë. Por informacioni kontrollohet shpejt ama. Është vërtet, jo vetëm informacioni, duke që edhe administrata do të jetë nën kontrollin e kryeministrit, ka një institucion të ri që do të lidë agjencia për dialog dhe bashkëqeverisë, ndoshta do të jetë objekti i bisedës. Nëse lexo kështu. Ervin, edhe një herë të lutem ta bëj pyetjen që po të thoja për aspektin e vëzhgimit të publikimeve të mediave dhe mjeteve të komunikimit masiv për të evidentuar perceptimin dhe qëndrimin e publikut. Tani kjo është një ndaj veprimeve të tani kjo është një veprimtari tërësisht private që e bën një parti politike kundrejt një pagese. Pse ne duhet t'ja paguajmë me taksat tona pa ndershmërinë e garës politike? Marrim vetëm këtë aspekt me radhë ndër shumë shkelje të tjera. Paktën që kështu thonë. Eksakt, është si me thënë një skuadër futbolli, me thënë që gjithë vendimarrjet tona do të ndjekin çfarë thon tifozat. Kjo është pak a shumë e njëjta skemë e zyrtarizimi, legjitimimi të populizmit. Pra, unë shikoj që më thotë populli, gjëja... Qëfarë do populli bën partia, do me thënë? Jo, po këto quajnë reagimi publikut, quajnë reagimin e opinionit i cili nuk ka informacion dhe nuk di, s'ka si di, dhe bën një reagim kështu ndoshta emocional etj. Dhe të thuash që unë qeverisë duke parë humoret e popullit, për mua kjo është katastrofë. Kjo është katastrofë, domethënë, si mund të qeverisë duke parë humoret e popullit? Kjo është çështje e popullaritetit. E një populli me cinizmin që ka gjithnjë më pak të informuar, ndaj të cilit je gjithnjë më pak transparent, domethënë është një popull që nuk e di se çfarë bën. Manipuluar. Hecën qorrazi në rrugën e tij. O Ervin, ideja është që nuk ka vend të botës që thotë unë vendimet i marr në bazë të humorit të popullit. Nuk ka vend botës kështu. Kështu s'kan program qeverisë. Ne zyrtarizojmë me ligje, fusim në për VKM-ra, në për agjencira, në po, mund ta bëjmë fare thjesht, miratojmë referendumet dhe ashtu marrim çdo vendim me referendum, do ishte vërtet demokratik në atë rast. O, dhe për referendumin ka debate pa fund, me thënë drejtën, dhe aty ka probleme. Opinioni publik dhe qeveria
duhet me qeverinë në raport me opinionin publik, e para punës vendimet janë politike, dhe një vendim politik është një vendim sigurisht i konsultuar me në radhë par me aktorët e interesit e tjera tjera, se ka shkallë muhabeti, nuk shkohet nga maja tek turma, shkohet me shtresa, me grupe interesi, me lidera opinioni, me organizatë që kanë ndjeshmëri, të ku të dionë duhet i gjëzhjerë gjitha zërat, dhe pastaj të marrësh një vendim i cili në radhë par duhet jetë i lishëm kushtetus, mund qëlloj që është antipopullor dhe të hedhë nga pushteti, po në radhë par duhet jetë kushtetus dhe ligjor. Pastaj pasojat mund t'i marrësh për si, për do më thonë gjithë se cili bën ato vendimarit e veta, kush ka guximin politik, pa tjetër pa. Për plaset. Mund them dhe një gjithë fundit, nëse më lejon, në fundit, po them unë, se ndosha ka akoma kopo. Ajo që mua më shqetson, është që pushteti, në përmjet këtyre ligjeve, në përmjet këtyre VKM-ve, në përmjet gjithë këtyre hapësirave normative, shkon dhe luan, që është bërë në rast në pandemis, luan në për terene që nuk i takojnë. Nuk ka pse ty qeveria dhe thot agjencia për dialogun dhe bashkëqeverisjen. E di çfarë do thot kjo apo jo? Do thot që gjithë komunikimin me publikun unë nuk e bëj në statusin neutral, burokrativ, pasiv që duhet ketë një institucion i cili kryen shërbime, po nuk shkon të yshti njerëzit se që duhet mendojnë ata për këtë dhe kush janë. Dhe këta çfarë bëjnë? Shkojnë dhe avancojnë, hynë hapësirën e opinionit publik dhe është absolutisht identik ajo që bënte Partia Punës dikur. Në fakt, gjitha këto janë tulla që ndryshojnë edhe strukturën e formës së qeverisjes. Pak nga pak ti vendos sa tulla dhe në fund fare del një emër tjetër, nuk del një demokraci, po del një emër tjetër në fund. E rëndësishme është që ambasada amerikane është mirë, është e lumtur, të gjithë ambasadorët shikoj që janë të qetë, ndërkombëtarët janë të gëzuar, të lumtur, Shqipëria po ecën në rrugë, po themi, të qetë, ritmike, drejt integrimit në bashkimin evropian, mua më vjen shumë mirë. Shefi zotit Soreka ka qenë gazetar, ndërsa zotit Soreka dhe këta tjerët janë o jurist, o diplomat karriere, që të ndoshtë se kuptojnë, se përseptojnë. Më vjen mirë që janë të qetë dhe që janë të gëzuar. Në rrasë se do t'i referohemi asaj që ka thënë edhe zotit Rama, ne duhet i lëmë të huajt merë me punë, ture duhet i zidin problemet midis nesh. Thënë kështu, problemet midis nesh. A duhet kemi një reagim tanit me një herëshëm nga organizatat e kolegve tanë, gazetarve, por dhe organizatat e tira që cilat meren me lirinë e medias, të shtypit, fjales lirë, pikrish në këtë moment që të në një farë mënyre kjo reagim të ndryshoj rjedhën e ngjarjeve, sikur se e the dhe ti pak më parë nëse do të kishtë ndodhur diçka e tillë në një vënd tjetër të rajonit apo të Europës, do të ishte ndezur flak situata. Pra, ndërko që kjo masë është marë, kjo institucion existon, kam përshtypi një përgjumja apo gaboam? Pa tjetër, sigurisht përgjumja, po ideja është të flasim për atë që ka më shumë rëndësi për momentin. Unë mendoj që reagimi duhet jetë institucional, i kujt institucioni? Komunitar, i kujt? Gjykatë kushtetuese, mund ta çosh në gjykatë, mund ta çosh kudo, domethënë nuk ka un jam absolutisht për reagim institucional, nuk jam për reagim me humori, o bobo ç'po na bëjnë këta, o bobo si përfunduam kështu, o bobo si jemi ne ose ku do diu. Unë si jam fare për këto me thëndrë, un jam për veprim konkret organizuar, kaq, shumë e thjeshtë. Nëse ne veprim konkretisht dhe të organizuar që ti thim dhëmbët qeverisë, sigurisht në metafor, për mua jemi. Nuk e mendon që duhet të ngrihet një organizatë apo një institucion i përshtatshëm që duhet të shojë të gjitha vendimet e qeverisë në gjykatë kushtetuese me çfarë po shohim? Jo, një organizatë të shkojnë të gjitha bashkë në një çështje dhe nuk shkohet vetëm asnjëherë në luftë. Luftë shkohet i organizuar, në luftë shkohet me një strategji, shkohet duke kuptuar se kush është kundërshtari, se çfarë po ndodh dhe nuk shkohet asnjëherë kështu unë iki këtej, njëri bie fylli, tjetri. Dhe i kemi parë fatkesisht që është një nga strategjit më të suksesshme të qeverisë kjo veçanërisht që nga protesta e studentëve këtij. Zoti Ervin Goci, po për këtë s'na ka fajin qeveria, pastaj këtë kemi fajin vetë, kështu që duhet organizohemi dhe me qira fjale tek ndërkombëtarët, unë e di që kanë një akses këtu për shkak të disa konventave që vetë shteti shqiptar ka firmosur dhe duhet respektoj, derisa ata nuk bëjnë garantët e respektimit të tyre konventave, për mua janë komplet çdo lloj reagimi i tyre është qesharak, është i legjitim dhe sigurisht është ndërhyrje punë të brendshme. Ata duhet të flasin tani për ato konvente dhe marrëdhënie dhe relata diplomatike, politike që shteti shqiptar ka krijuar me ndërkombëtarët,
me organizatat ndërkombëtare, se organizatat ndërkombëtare dhe shtetet janë dy gjëra të ndryshme, mos ti ngatrojmë, dhe ata duhet të reagojnë. Nëse nuk reagojnë, janë komplet ilegjitim dhe çdo reagim pastaj sigurisht është fiasko edhe bëhet për gallat në rrjetet sociale. Do të thotë se faleminderit shumë. Faleminderit shumë, punë ditë të mbarë.